Fushata një zeditore për zgjedhjet e deputetve në kuvendin e Republikës e Macedonisë e Veriut të caktuar për më 15 korik fillon sot dhe do të zgjas dheri më 12 më korik në mesnat, pas shka pason heshtja të reditore. Këto janë zgjedhjet më specifike që do të mbajë në vend duke pasur parasysh situatën me Covid-19 dhe masat të cilë pjesmarsit dhe administrat zgjedhore duhet i respektojnë për të mbrojtë shëndetin. Partit të gjitha pa përjashtim angazhojnë për zgjedje të drejta, demokratike dhe të lira me respektim të masave për mbrojtje. Në zgjedhjet parlamentare marim pjes 15 koalicione dhe parti politike, ga të cilat shumica tashmë i filluan aktivitetet e veta me promovim të programeve dhe vizitave në të dhe takime me qytetarë. Dita e pare fushatës zgjedhore i gjeti të gjithë partit në teren në kërkim të votave për 15 korik. Aktivitetet e intensifikuara i filluan nga lokacionit të ndryshme, kurse bartësit e listave të kandidatve dhe liderit partjak, kishin fjallën kërësore. Partit gjatë aktiviteteve të tyre, si në takime me qytetarët edhe në tubimet të cilat nuk janë të ndaluara, janë të obliguar e t'inështrojnë protekollit shëndetësor të Komisionit për së mundjen gjitëse për mbrojtje nga infektimi. Fushata dhe tubimet, të sigurohet e distancë prej 1.5 metra deri në 2 metra. Maska është e domëzdoshme në ambjentet të mbyllura, kurse në ambjentet të hapura, vetëm kur nuk sigurohet distanca. Të bëhet e dezinfektim dhe larje e regull të duarve. Fushata der më derë, të bëhet me pajisje si të respektohet distanca. Aktivistët të, të mos hynë brenda në shtëpi, por vetëm derit e dera ose jashtë objektit. Takimet në shtabet partijake rekomandohet të bëhen jashtë, nëse bëhen brenda. Kjo do tjetë si pas regullave. Të mos së zgjasin më shumë se dy orë, të mos ketë më shumë se dy aktivistë në sportel. Transportet partijake të bëhen më automjete me vetëm 50% të kapaciteteve të mbukshura. Organizatorët të sigurojnë dezinfektimin e mjetit. Paraprakisht, prakisht, partit janë zotuar se do të respektojnë protokollin. Fushatë azjedhore do të zgjatë dheri më 12 korik. Më 13 korik votojnë personat në izolim dhe të infektuarit me virus korona. Më 14 korik votojnë të somurë dhe të burgosurit. Në këtë proces, e pashartë është dita e heshtje zjedhore të cilën duhet të definoj Komisioni Shtetëror Zjedhore.